Kur i kthyem përsëri në studio për të nisur edhe me diskutimin ton mbi handballin në Shkup, të ftuar këtu me mua sot, siç e paralajmërova edhe më herët, është trajneri i klubit të handballit Çajir, Basri Latifi. Mirë se erdhët. Mirë se vëgjetëm. E në ndërkohë neve presim edhe Hanën, që është një handballiste, siç e përmenda, një ndër më të mirat në trojet tona. Edhe kapiteni i ekipit. Edhe kapiteni i ekipit njëkohësisht, andaj Hana ka mbet në trafik momentalisht, po e presim që të vi në çdo moment. Në ndërkohë neve do ta nisim bisedën tonë. Më la përshtypje një element që kishit postuar në rrjetet sociale, një çmim që keni marrë së fundmi. Nëse na ndihmon regjia, kemi edhe pamjet. Na shpjegoni se për çka bëhet fjalë dhe na zbuloni se çka keni bërë për të fituar këtë çmim. Ka qenë fillimisht ju faleminderit për ftesën. Kënaqësia është e jona të jemi prezent gjithmonë në këtë studio të ngrohtë, meqense nuk është ndoshta edhe hera e parë kemi qenë prezent nëse edhe emisione tjera, po gjithmonë ndjem kënaqësi të jemi prezent këtu dhe ju faleminderit edhe një herë nga zemra. Ka qenë faktikisht është një titull që është ndarë nga Forumi Rinor Islam. Ato janë domethënë si të them, një organizatë që na ka përcjell gjithmonë neve, edhe pse ndoshta edhe kemi ndikuar pozitivisht në shoqëri, ndoshta edhe për ata kemi marrë si shpërblim, edhe pse disi nuk jemi mësuar të marrim çmime, po ishte paksa më i veçantë, pasi që ishin edhe studentët më të mirë, nxënësit më të mirë, dishis sikur më kthy pak ajo koha kur kam qenë student ndoshta, edhe po ka qenë domethënë një çmim cilin e kemi arritur si klubi më i suksesshëm domethënë në sportet kolektive këtu tek ne në Maqedoni, tek shqiptarët në Maqedoni. Gjithsesi ka qenë domethënë si një shpërblim ose një si të themi, një shpërblim për atë cilën ne jemi angazhuar jo vetëm se një vit me vitin e fundit me radhë, po disa vite me radhë, edhe pse kemi pas sukses, edhe kemi qenë disi të dhënën më sportit. Tash neve u habitëm pak se unë i kam përcjell ato djelmosha të ri cilët funksionojnë domethënë ato organizat, dhe gjithmonë kam qenë domethënë impresionuar nga ato çka e bajnë. Tash në rolin si të them, në rolin e atyre që marrin shpërblim, ishte domethënë një kënaqësi, ishte një, po ka qenë domethënë ndoshta arritjet e vitit kaluar, domethënë se kemi qenë domethënë klubi më i suksesshëm, edhe pse arritjet kanë qenë më tepër të bazuara në garat në europiane. Faktikisht ne kemi qenë klubi më i suksesshëm në nivel, jo vetëm se nga klubet shqiptare, por në nivel të Maqedonisë, në klubin në sportin e handballit, e dini se handballin Maqedoni është sport numër 1 dhe është krenaria disi e kombit, ashtu që ne kemi arritur domethënë të mbrim në 16 ekipet më të mira të Evropës vitin e kaluar dhe na erdhi domethënë mirë kjo mirënjohje. Sigurisht edhe e keni merituar shpërblimin, edhe meritoni edhe shumë merita të tjera edhe shpërblime të tjera në kohët që vijnë për të gjithë punën edhe angazhimin që bëni. Në ndërkohë Hana na ka ardhur në studio, Hana Miftari këtu me ne. Mirë se erdhe Hana, trafiku të ngjeshur. Nuk e di si po funksionon kjo Safe City, ky sistemi pak na ka dalë nga kontrolli. Mirë se erdhe Hana Miftari, për ndryshe e paralajmërova disa herë, një ndër handballistet më të mira që kemi. Është kënaqësi të jemi këtu në studio. Kënaqësia është ime. Hana, para se të ndalim tek ti, do të vazhdoj edhe pak me zotri Latifin. Cila është formula që të bëhen edhe klubet e tjera sportive që i kemi në vendin ton, të dalluara si kolektive në trevat tona dhe të kenë suksesin që keni pasur ju ndër vite? Në përgjithësi, nëse shef domethënë historikisht edhe kronologjikisht domethënë, ne shqiptarë domethënë kemi qenë gjithmonë të suksesshëm në sportet individuale. Në sportet kolektive si kur kemi qaluar dhe nuk kemi pas shumë sukses, gjithmonë kampionët botror, olimpik, europian kanë qenë nga sportet individuale. Ndoshta ne kemi thia tabun, ndoshta që t'i drejtojmë ose t'i orientojmë fëmijët të mirën me sportet kolektive, edhe pse nuk ka formul tjetër përveç se punës. Domethënë puna është gjithsesi është një prej faktorëve kryesor që ndikon edhe të zhvillohet fëmiu si fëmijë domethënë në kushte të rregullta, apo edhe gjithsesi nëse vetëm se ato orientohen, ne nuk po them konkretisht për handballin, po sportin përgjithësi ndikon tek zhvillimi dhe tek rritja e shëndoshë një fëmijut, po pse jo nëse e shef edhe momentin edhe në garat, domethënë edhe europiane, po edhe në Maqedoni, themi në shtetin ton, nuk ka të them
një formulë special të thësht, kjo është formula që po, kjo është një projekt domethënë që ka filluar diku prej viteve 2008. Prej vitin 2008 kur ka filluar domethënë të ekziston klubi, tash jemi viti 2025, domethënë nuk janë plot 17 vite domethënë cilët funksionon klubi dhe domethënë nuk janë këto arritje brenda datës. Është një punë e palodhshme jo vetëm se imja, po e disa njerëzve që janë të angazhuar në klub. Si të them, ajo vizioni i tyre, vizioni jon ka qenë që fillimisht t'i marrim ato fëmijë, t'i largojmë prej rrugës, t'i futim në palestër. Mandej në palestër prej 100 fëmijëve 100 nuk mund të bëhen handballistë ose çfarë do lloj sporti, po mirë po, mund të punosh me një gjenerat dhe të krijosh një gjenerat të shëndosh dhe koha tregon se apo ato vazhdojnë të miren profesionalisht me sport apo mbetet puna e jonë është fillimisht t'i fusim ato fëmijë në palestër dhe mos t'i lënë shumë të bredhin rrugëve. E dini kohrat moderne krijojnë edhe probleme moderne, po edhe për ata ndoshta ne jemi krenar që ja kemi arrit qëllimin, sidomos në aspektin asaj të edukimit të fëmijëve domethënë mbrenda nëpër palestër në sport. A i keni përmbush qëllimet ose planet tuaja që i keni pas për këtë vit? Ne nga natyra jemi paksa më ambicioz dhe ambicjet edhe krijojnë ndoshta edhe ne zakonisht kur i fusim paralele mundësit me ambicje, domethënë ndoshta ka një disbalans, po ne jemi munduar domethënë sadopak të arrijm aty ku kemi dashur. Si vjet domethënë ndoshta prej gjitha viteve që kemi ekzistuar deri më tani, ndoshta si vjet kemi pas ambicet më të mëdha edhe jemi në realizimin e sipër të tyre. Momentalisht jemi i vetmi klub domethënë shqiptar, jemi nën kampion, jemi nën kampion edhe në Kupën e Maqedonisë, jemi në garë domethënë në dy frontët domethënë. Kemi luajtur paralelisht edhe në Europë, kemi pasur edhe atje sukses të mirë, po ambicet si vjet, domethënë ne nuk kemi domethënë mas 10 viteve çka do të bëhet klubi i handbollit për femra çajër. Ne çdo vit domethënë ndoshta i invendojmë pak më lart, po kapaciteti jonë edhe në aspekt fizikisht domethënë sa jemi të përgatitur, po edhe në aspekt asaj intelektual se sa jemi të përgatitur, më merr mendja se si vjet do shpallemi kampion. Tash ne kemi vendu vetit këtë ambicje, ndoshta këtë qëllim, po unë ju kam thonë vajzave aktive cilët janë domethënë dora ime e djathtë, ato cilët barën më të rëndë domethënë e kanë. Çdo gjë jashtë kampionit domethënë ndoshta do të jetë mos sukses. Mos sukses po them thojza, edhe pse arritja në nën kampion ose të jesh në garë për të bërë kampion me këto kushte që kemi momentalisht, ndoshta është një super arritje, ndoshta, po ne nga natyra jemi për pak kënaqurve dhe mendojmë se gjithmonë kërkojmë pak më tepër. Po edhe ato kërkesat tona janë bazuara në diçka, nuk i kemi domethënë vetëm se po japim me si thënë vetit ashtu paksa ndoshta më tepër luksus, po luks nuk është bosh kampion, kampion bosh vetëm se nëse punon më tepër dhe kërkon më tepër. Patjetër. Çelësi është tek puna, pa diskutim. Të ndalemi pak tek Hana, dua të japim pak më shumë hapësirë, të na tregosh si e ke vlerësu vitin e kaluar edhe çka pret prej vitit të ardhshëm në klubin handballistik të Çajirit. Padyshim që vitin e kaluar kemi pas edhe ne sukseset tona, pavarësisht që nuk arritëm të shpallemi si kampion. Mirë, po ndonjëherë nuk është gjithçka, sepse publiku e shef ndryshe, nuk janë bë kampion dhe nuk kanë arritje. Ne e dim punën tonë se sa shumë kemi punu, mirë po pavarësisht ndonjëherë ndoshta edhe na bëhet pak padrejtësi neve si klubi Çajër, prej referave ose federatës ndeshka. Ndoshta edhe ajo ka ndiku pak tek ne, mirë po ne kemi qenë sigurisht përgatitura dhe kemi pas lojtare tjera që këtë vit nuk janë. Mirë po këtë vit padyshim kemi pritshmëri për të bërë kampion, potencial kemi mjaftueshëm në klub dhe tash presim vetëm rezultate të mira. Shpresojmë shumë për të rezultate. Çfarë ndryshimesh personale ka sjell tek gjithë ky sukses që ke pas ndër vite dhe gjithë puna që ke bërë për këtë sport?
Patjetër, fillimisht është dëshira, do të thonë fillon prej dëshirës, nëse ke dëshirë ti për me arrit diçka, pa marrë parasysh që do arrit, edhe pse kam pas obligime tash, do të thonë vjet, unë kam kryer shkollën. Ka qenë shumë faze vështirë për mua, mirë po mendoj që kur ke dëshirë për me bë diçka, e ban pa marrë parasysh se sa e vështirë do jetë rruga, ti mendoj që do ja arrish. Mirë po pa marrë parasysh, e bën edhe disiplinat vetën, gjithçka mendoj që disiplina e një sportistit duhet shumë, ka shumë të bëj me pjesën e sportit, me pjesën e stërvitjeve. Edhe me suksesin që po, vjen më pas. patjetër. Hana, e dim që, si që përmenda edhe vetë, pjesë e madhe e këtij sporti edhe i çdo sporti tjetër janë pikërisht stërvitjet. Sa kohë kalon Hana në stërvitje, duke për stërvitje ditore, stërvitje shtesë, si është kjo procedurë? Ne kemi 5 herë në javë stërvitje, ndonë se ndonjë ditë kemi edhe 2 herë në fitness kemi në mëngjes dhe kemi pastaj në mbrëmje në sallë. Vikendet, shtunën ose dielën, çdo herë kemi lojë, do të thonë 6 herë në javë jemi në sallë. Për Aty kushtimi plot. po. Edhe kjo është shumë e bukur, është pjesë e punës, pjesë e suksesit më pas. Po. Basre, në vitet e fundit na keni mësu që të jemi bashkë në palestër në garat në skenën ndërkombëtare. Si vjet, më duket se ishte më ndryshe, në trego pak më shumë. Si vjet, po, pasi që nuk kem si nën kampion në fillimisht kur bëhet, domethënë ai ballotazhi i cili domethënë tërheqja në Europë me të cilët ekipe, si nën kampion nuk e kemi pas atë mundësinë të jemi partës, edhe pse ndonse Maqedonia është kotizon domethënë nalt në listën e sporteve domethënë, po si kur e ke mundësinë si jo bartës, domethënë me automatizëm ajo do të thotë se ekipet më të forta që janë prej kampionateve më të forta do të bien si kundërshtar. Ne nuk e kishim fatin si vjet, nuk ka qenë, ndoshta se fati sportiv është pjesë e jona. Ne gjithmonë përveç se japin domethënë hakun punës, patjetër e kit kesh edhe pak fat sportiv. Nuk e kemi pas domethënë nënën tonë, kampioni i Slovenisë, nën kampioni i Slovenisë, po Slovenia e dim se çfarë niveli sportit ka dhe kanë qenë domethënë, po nuk është se kanë qenë shumë më ekip më cilësor se ne edhe më kualitativ, por ne kemi pas një pengesë, cilën e kemi një lojtar kemi pas prej Tunizit, cila ka ardhur këtu edhe shkollohet njëkohësisht as student edhe luan tek ne. Federata e handbollit ka gabuar kur e kemi regjistruar atë lojtare. Edhe me automatizëm ajo do të thotë se ajo ka qenë përgatitje me neve, ne kemi fokusuar ekipin krejt, domethënë pse është pjesë e ekipit. Në handball luajnë 16 lojtarë, mirë po 7 ekip momentalisht, domethënë për një herë i kinë teren. Edhe në momentin kur është dashur ta regjistrojmë ne për ta filluar lojën, atë nuk na kanë lënë domethënë ta paraqesim. Çka do të thotë se është një handicap ti 2 javë ditë ose 3 javë ditë përgatitesh për atë lojë, edhe domethënë sikur pa një dorë të luajsh. Ta përzin rendin. E përzin rendin edhe nuk mund ta jepsh atë performancë që ke ushtruar. Edhe kemi qenë të handikepuar, po të thuash, edhe pse ne kemi bërë ankesat tona, po aty ka rregullat qarta, mandej pasi erdhëm, pasi u kthim prej Slovenije, atje humbëm në lojën e parë, humbëm pak diferencë, do nëse atje kemi luajtur ne tradicionalisht luajmë jashtë më mirë se sa brenda, kur i para publiku tonë zdia, e kemi një panik ose ne kemi një zdia, emocionet na kaplen pak më tepër. Nuk kemi mujt domethënë ta paraqesim atë lojtarë edhe ndoshta për atë handicap ndoshta edhe kemi ra. Po tash pas asaj ne kërkojmë alibi, mbasi po gjithsesi ka qenë një ekip shumë cilësor dhe ekip shumë i mirë dhe ne ndonse kemi qenë të kënaqur nga loja, po nuk kemi qenë të kënaqur nga rezultatet. Ashtu që mbetet domosdoshmë shpresojmë në vitin e ardhshëm të shpallemi kampion dhe të jemi ne ato bartët cilët do i presim ekipet më dobta. Nuk ka recetë tjetër përveç kësaj. Sigurisht. E di që e përmendet vazhdimisht garat evropiane dhe dua të di ku është qëllimi, edhe ku e shihni, edhe ku është sekreti, nëse mundeni të na tregoni, që mendoni që do ta përdorni si recetë për të fituar më pas evropianin. Shifni, handballi është lojë kolektive. Domethënë në handball ndoshta një lojtar nëse një karike nuk është në rregull, domethënë krejt ekipi mund të çalon.
tek sportet kolektive, përveç se duhesh të kesh njohuri të lojës, përveç se duhesh të jesh shumë i mirë, duhesh që të jesh edhe fizikisht i përgatitur, do të duhesh të jesh edhe emocionalisht atje prezent në atë lojë, po do të duhesh të jesh edhe i motivuar. Ne në aspektin e këtyre problemeve nuk e kemi pas. Edhe tash se cilin vit mas viti, ne kemi fillu herën e parë viti i 7 që marrim pjesë në Evropë. Ne kemi fillu si kur outsider, e ki gëlltit gjyrën e parë outsider ke ra. Vitin e dytë ke provu prap. Ndoshta Chelsea, suksesit ton ka qenë ajo, si them, përsëritja, jo vetëm të marrim pjesë, po edhe të arrim diçka. Edhe vjetë ka qenë ndoshta viti më i sukses, po ne edhe par vjetë kemi qenë konkurus. Nëse vjetë kemi qenë në top 16 ekipet më të mirat e Europës, vjetë kemi qenë në 32 ekipet më të mirat e Europës. Ne i kemi vëndu qëllim vetit se çdo vit jemi më të mirë edhe më të mirë. Edhe duhet mos ta largojmë këtë prej krejës se ne jemi ekipi vetëm në Maqedoni cili ka arrit në top 16 ekipet më të mira. Edhe vim nga Çajiri, vim nga Shkupi, jemi ekip shqiptar në sportin numër 1 në Maqedoni. Është arritje, është arritje. Ne pasi ulemi, pasi fillojmë të analizojmë sezonin, ne shohim se me të vërtet pas kemi arrit diçka. Edhe pse ndonë se ti je pak i dëshpëruar se lojën vjetë, si them, me Slavia Pragën. Slavia Praga është një ekip me 5 milion euro buxhet. Mos ta përmendi shumën e buxhetit tonë se do dalë qesharak dhe ti shkon të fitoj Slavia Pragën në Çeki me mos ta më 20 fish buxhet më të vogël se sa ata tyne. Edhe tash edhe në bisedime me ato kryetarët e klubeve, tash neve po shprehim ashtu, neve na vjen të marrë edhe na vjen të turp ta përmendim buxhetin tonë se ku shkojni me këtë buxhet. Se ato janë ekipet shumë cilësore, shumë të mira dhe ekipet që realisht luajnë një rang më lart, Liga e Shampionëve është rangu më i lartë ku marrin pjesë. Tash atinve, ato nuk marrin pjesë në Ligën e Kampionëve vetëm se pse u kanë zvoglu buxhetin. Edhe ata u kanë zvoglu buxhetin prej 6 milion në 5 milion. Edhe tash ne kur analizojmë në ekipin, analizojmë edhe rezultatet, jashtëzakonisht ndjehemi krenar me aq buxhet ku kemi mri, edhe pse ku ta kishilish nivel në Maqedoni, jemi ekipi i dytë, pas atij Kometallit famshëm, cili Kometalli famshëm i Gjoçe Petrovit ka qenë ekip cili ka konkuru me para. Është ka një ekip cili ka pas prej 16 lojtarëve 15 i ka pas internacionale. Asnjë ndoshta një ka qenë e Maqedonisë. Në ne shumica mos të më tepër se 90% janë prej shkollës tonë, janë prej Maqedonisë dhe është ka një anë edhe kënaqësi, krenaria për ne, për klubin, edhe pse gjithmonë jemi ka pak skeptik edhe publiku, edhe ndoshta ka mujt pak më tepër, gjithmonë mundet më tepër, kjo është një devizë cilën e kemi në sportistët, po tek sporti, përveç të sporti, po folin në aspekt ndërkombëtar, përveç se njohurive do duhet edhe të jesh edhe ta kesh edhe infrastrukturën pak zhvilluar, të kesh motivacion në aspektin financiar pak më mirë, të kesh kushtet pak më të mira dhe edhe kur do kërkosh rezultat, do jesh edhe më bindës në atë se për çka edhe luhet sporti ndërkombëtar. A keni përkrahje institucionale, duke pas parasysh jeni dhe pjesë e bordit drejtues në klubin handbollistik të Çajirit. Kush janë ata që ndihmojnë drejt për drejt në pjesën financiare, që siç e përmendët është pjesë kyçe realisht, buxheti është shumë i rëndësishëm për një klub. Deri më tani nuk kemi pas përkrahje edhe institucionale, po edhe financiare. Ndoshta edhe pika më e dhimbshme te ky sporti joni. Pasi që pa përkrahjen institucionale para se gjithash, nuk mund të kërkosh edhe nuk mund të veprosh. Po e përmendit, po e cek se është pika më e dhimbshme për ne, pasi që çdo udhtim në garat ndërkombëtare kushton. Tash ne kemi buxhetin vjetor, mirë po, tek buxheti vjetor ti nuk mund t'i planifikosh sa loja do i lush në Evropë. Vjet ne kemi pas 4 loja që është ti të organizosh,
afërsisht janë dikun, s'po du të shprej me cifra, po janë një shumë marramendse. Tash në gjithat buxhet që i kemi edhe pse e kemi të paktin, ne do të duhet ta orientojmë ndoshta. Edhe pse nuk e kemi pas ndoshta për këtë përkrahje financiare, ndoshta edhe nga ndonjëherë edhe gëzohemi ndoshta pse s'kemi arrit më tepër. Po se të kishim arrit, domethënë thjesht në 1/4 në çerek finale, ato janë harxime plus shtesë dhe ne do duhet ta kam mbi kokën me vështirë të menaxhohet. Si vjet domethënë përveç se kemi pas ndihmë nga komuna, në cilën domethënë na e kanë siguru palestrën ku edhe stërvitemi, nuk e paguajmë faktikisht deri më tani edhe kemi pagu. Kemi pas domethënë ndihmë financiare edhe nga një sponsor i cili duhet ta cek tash pasi që ato kanë qenë përkrahasit tonë edhe kur kemi qenë domethënë në fillimin e garave tona, po edhe tash është Eftinia Impex, një kompani e cila domethënë ato janë dashamirë tonë më tepër se sa sponsor, domethënë po si vjet domethënë krejt harxhimet që kemi pas domethënë janë të mbuluar nga ana e tyre, po këtu gjithsesi duhet ta ceki edhe Zavens Ministër në transportit zonën Kaltrina Zekolli Shaqiri, cila domethënë ka qenë përkrahje dhe Zavens Ministër në sportit zonën Safie Sadiki Shaini, më duket se ishte, mos të gaboj, kanë qenë përkrahas, domethënë përveç se na kanë përcjell kanë ardhur domethënë për loja, po edhe në atë ndihmën institucionale domethënë kanë ndikuar që të janë si faktor dhe të jemi ne paksa edhe të jemi më relaks në aspektin e asaj çështjes organizative, e cila gjithsesi se kërkon më tepër punë. Sigurisht. Hana, si pjesë e klubit, na trego sa janë përmirësuar kushtet e veprimit tuaj në klub? Mendoj, a janë përmirësuar kushtet për stërvitje dhe ato për gara në handballin vendor? Fillimisht e them me keqardhje që ne, si që cekja dhe trenire, është për keqardhje për shkak se ne nuk kemi një sallë tonën. Ne për gara evropiane duhet gjithmonë ta huazojmë një sallë tjetër, sepse salla jonë që ushtrojmë momentalisht është sallë e shkollës dhe ajo sallë nuk i përmbush kushtet. Ne aty ushtrojmë për ta kryer stërvitjen, mirë po kushtet që duhet t'i përmbushet një sportisti në sallë, ne nuk i kemi ato fatkeqësisht. Dhe për këtë shpresoj të përmirësohet, kemi më shumë mbështetje si prej sponsorëve, si prej federatës, institucioneve përkatëse. Shpresoj që të avancojmë këtë mënyrë pak më shumë. Do lidhe më në kesh, domethënë është një dhimbje të cilën ne secilin sezon para se të fillojmë domethënë garat europiane ne kemi domethënë si breng, pasi që nuk ka në çajër domethënë në sallë e sportit që i plotson kushtet në Europë. Në Europë kur të luash domethënë kërkojnë pak më tepër kushte. Ne jemi detyruar, ndoshta edhe një prej faktorëve të cilën ndikon në mos sukses është të iki servitet domethënë te salla e shkollës, do të duhet të shkosh ti lush domethënë janë Sandanski ose në Boris Trajkovski në salla me kapacitet me 8000 shikues domethënë ti shkon atje edhe sikur humbesh në sallë. Edhe nëse nuk ke stërvitje të rregullta atje, me automatizëm ndikon edhe te performanca e lojtarit. Edhe ne gjithmonë e kemi domethënë, ne problemin më të madh e kemi domethënë nuk e kemi një sallë sportit multifunksionale, e cila i plotson kushtet domethënë të luash në Europë. Kemi premtime se dash do realizohet domethënë jo, po neve gjithsesi ne do jemi ose kampion ose nën kampion. Neve gjithsesi mos na presin garat në Europë. Ne gjithsesi do të duhet kërkojmë dhe do të luajmë sallë, domethënë nuk do e luajmë në sallën tonë se te salla nuk i plotson kushtet. Edhe ne këtë dhimbje kemi gati secilin vjet, po mundohemi dishist ta anashkalojmë, edhe pse nëse kishim pas domethënë ndoshta dukshëm do ishin përmirësuar edhe kushtet, po edhe arritje domethënë në arenën ndërkombëtare. Kjo është një breng, diçka që çalon vendin në të gjithë llojet e sportit, do të kisha thënë është vështirë, problemet infrastrukturore. Ndoshta për neve si shqiptar ose si klub shqiptar ndoshta edhe dy herë më e rëndë, pasi që ekipet maqedone nuk po e kanë këtë problem. E kanë sallën e autokomandës, cilën ne e kemi marrë, domethënë zakonisht kemi luajtur atje, po kohës fundit edhe ato, domethënë mundon. Në Boris Trajkovski si digresion po e përmendin, domethënë diku afër 10.000 euro na është kërkuar vetëm për një lojë. Gjithsesi ne kemi pas vjet 8 loja në
Europë. Mund të paramendojmë se kemi buxhetin edhe mund të paramendojmë se sa pjesë buxhetit na merr nëse i kishim luajtur domthonë të 8 lojat atje. Edhe është dhimbje për neve, po shpresojmë se tashmë vetëm se kanë filluar edhe pak disa ndryshime, disa lëvizje domthonë në këtë aspekt të infrastrukturës, shpresojmë të përmirësohen pak kushtet në këtë drejtim. Edhe duhet të përmirësohen sa më shpejt. Hana, ke pasur mundësi që të shkosh edhe të shijosh edhe ndeshje ndërkombëtare, besoj, nuk dyshoj. Ku është dallimi midis klubeve evropiane që të ka rastis të shohësh edhe klubeve këtu? Ku ke pa diferenca më të mëdha? Patjetër, përveç me klubin tim Çajër, unë kam pas ndirë, do me thonë që kam qenë edhe pjesë e reprezentacionit Maqedonisë, unë kam hecë shumë vende me handballin, realisht, dhe si që ceka, kultura e sportit të të ne është pak më jo shumë e vlerësuar, atje është shumë avancuar kultura e sportit, dhe mendoj që japin mundim më shumë për vendin e tyre, për sportin e vendit tyre që të avancoj, të mbri, mirë po të ne është edhe ndoshta pse jemi femra, jo sporti tek femrat është më pak i vlerësuar, është për keqardhja. Po ajo është kultura e sportit e bën vetën më shumë mendojnë në vendet e huaja. Kam pa edhe një dallim shumë të madh edhe këtu krahasuar me Kosovën. Për shembull në Kosovë vlerësohet shumë më shumë sporti edhe sportistët, edhe shoh që edhe shumë të rinj prej këtu shkojnë edhe në Kosovë, nuk është që shkojnë drejt vendeve tjera se kanë kushte më të mira me aq sa kam njohuri. Investohet më tepër, Kosovë investohet më tepër. Po ta përmendim të pak si digresion i vogël, ne kemi marrë pjesë para 3 viteve në Europë, kemi luajtur me një ekip nga Ishujt Faroe. Ishujt Faroe janë një shtet me 50.000 banorë, domethënë. Mirë po gjithçka e ki domethënë free of charge, si thënë. Sallat e sportit i ki të shfrytëzosh pa parë, rekvizitë i shfrytëzon pa parë. Kur do ti shkon në stërvitje, domethënë mirë po, nuk po flas vetëm se për handballin. Gjitha sportet Ishujt Faroe momentalisht janë një boom, domethënë i paparë. Tash momentalisht janë surprize, momentalisht është rrit kampionati botëror për femra në handball, janë surprize e kampionatit. Nuk janë rastësisht aty. Punohet atje edhe profesionalizm, ne kemi marrë pjesë kur kemi luajtur domethënë para 3 viteve ishte kjo lojë, edhe tash po folim në aspekt si trajner edhe ku mi thonë, jemi të shku disi sigur mu shqetit atje, sikur këto dopta me 50.000 banorë, në Maqedonia është handballi është numër 1, është sikur fej këtu, ti thosh ashtu, ne sa jemi fut në palestër, dhe unë ju kam thonë ndihmë vetëm. Këto kanë për në bo bumbar të shprejmë kështu ma letë, to kanë me na fitu. Qësi kanë me na fitu? E shifrin edhe vetë. Mirë po, futurit në salë, Ger Florin, sa e këshim pas vëndu. Sala, do më thonë, pregadit mrenda, do më thonë, ma qimë për të pastru topin, ma qimë për të pastru salë. Edhe kretë kushtet i kishtë, do më thonë, po, kushtet maksimale edhe, ti cili do mund të hynë në salë dhe të ushtronë, pa asë një problem, asë nuk i kërkon kusht llogari, asë nuk i kërkon kusht paguaj, dhe me thonë në salë, edhe me të vërtet, rezultati asë e loj ka qenë favor të atimbi, edhe pse nuk duhet të shprejem ashtu, mirë po për fat të kesh, dhe me thonë kushtet janë ndoshta edhe gjë elementare, cila ndikon në performancat e sportit. Pa dyshim. Hana, të pys pak për shoqet e skuadrës. Shoh që ka shumë handballiste të huaja në ekipin tuaj. Sa janë realisht? Se është bërë edhe si trend, jo vetëm në këtë sport, por edhe në shumë sporte tjera që vinë nga jashtë edhe ndoshta ndihmojnë, a keni parë që bëjnë një diferencë? 4 momentalisht, janë shumë. 4? Okej. Po, patjetër, momentalisht janë 4, mirë po kemi pas edhe ma shumë kultura tuaja në ekip. Ajo është mirë sepse ti edhe zhvillon shoqëri. Ke shoqëri me, kemi pas plot, kemi pas Gjorgjis, Turqis, të Tunezis, mos t'i ceki, Paraguay, Brazil, plot. Mirë po, ajo është mirë sepse si që ceka ki shoqërohesh me kulturat ndryshme, ato do mësojnë diçka prej neve, neve do mësojmë diçka prej atyve. Kështu është, mendoj që prej sportit krijohet qëllëshnia më e bukur dhe mendoj që nuk harrohet kurrë. Shumë e vërtet, edhe njofton shumë kultura, njofton shumë njerëz të ndryshëm. Patjetër. Para se të vazhdojmë me diskutimin ton, do të shkëputemi edhe një herë për një hapësirë publicitare dhe rikthehemi përsëri në studio.
Jemi përsëri në studio për të vazhduar me diskutimin ton mbi handballin edhe për klubin handballistik të Qajirit që kemi këto. Dua t'ju pyes një pyetje pak më të vështirë tash për ju. Ndonjëherë po largoheni pak nga handballi dhe po kaloni tek futbolli i palestrave. Siç kam dëgju, siç kam pa. Si është rezultati atje dhe a keni fituar apo keni humbur ndoshta në më shumë ndeshje në përballjet e forta? Unë në klubin e futsallit, le të them ashtu, të Juventus Serava, i cili është domethënë pronësi të trajnerit ton të portierëve njëkohësisht edhe mikut ton Gafur Hasani. Ai është domethënë përveç një dashamir i futbollit, ai ka qenë edhe 27 vite handballist, domethënë ka qenë krau im i djathtë derisa kemi qenë aktiv, domethënë është për gjeneratës së parë të handballistëve. Mirë po atë futsallin e ka pas gjithmonë dashuri dytë ai. Edhe është një klub me traditë, është një klubi më i njohur domethënë në Maqedoni për futboll në palestër, futsalli thënë domethënë asaj. Edhe unë jam në aspekt, jam i angazhuar në aspekt organizativ, se unë e kam qef futbollin, kam qenë edhe vetë futbollist pak një kohë, mirë po në këtë aspekt nuk jam si lojtar atje. Atë jam sikur në aspekt organizativ i ndihmojmë atij, pasi që ai më ndihmon mua tek handbolli, tash i vjen sikur më ia kthy pak një shpërblim nga asaj që ai na ndihmon, mirë po gjithsesi është një klub cili kalon gjurmë, domethënë futsallin e Maqedonisë. Kanë qenë disa herë kampion, kanë qenë fitues të kupës në Maqedoni dhe tash momentalisht janë ato në Super League janë Maqedonisë, po janë diku në vendin e 4-5 në mesin e tabelit, pasi që kanë problem pak me finanse dhe nuk kanë domethënë sponsorë që ju i përkrah, edhe pse tash mund them se sporti i futbollit është më tepër biznes se sa i handbollit. Te sporti i futbollit ka më shumë mjete, më shumë para, kërkohet më shumë investime, gjë që nuk është domethënë, jo pse nuk kërkohet, po në nivel ndërkombëtar nëse lund kërkohet, po në nivel nëse janë domethënë vetëm se në Maqedoni se luhet, futbolli kërkon më tepër. Tash jemi të drejtë dhe në futsal, në klubin futsal, domethënë Juventus Serava, unë jam vetëm si përkrahës dhe një ndihmë në aspektin organizativ, edhe pse ato djemtë janë të angazhuar, po bëjnë një punë shumë të mirë dhe edhe mbrëm kanë pas një lojë derbi me ekipin e Butile dhe kanë fitu, po unë kam qenë tribina, nuk kam qenë poshtë. Faleminderit. E përshëndesim Gafurin prej këtuit, pasi që me të vërtetë është një punëtor jashtëzakonisht i madh dhe një dashamir. Unë nuk kam pa, domethënë një dashamir aq të madh të futbollit, domethënë sikur ai. Domethënë se ke ndërmend t'ja na shkalosh vajzat për të kaluar në futsal. Jo, handballin e kemi smundje, ne kemi thonë shpesh zihem edhe me bashkëshortën tek shtëpia, më shumë rrin atje, më shumë në bëj domethënë ato palestrat i kemi bë, shtëpitë kemi bë sikur jetojmë me qiram atë për se sa. Mirë po është diçka që e bëjmë për çef edhe diçka që më nga një anë edhe është kënaqësi të punosh, po nga një anë e din edhe hana më mirë edhe atë anën tjetër ku e shprejmë edhe energjinë negative ku e shprazim po atje në sallë, pasi që salla është vendi më i mirë ku domethënë edhe gjithë atë energji negative më na ditë se ne e ki mbledh ta shfrysh ka një anë. Ka sporti patjetër. A besoni se sporti i handbollit do të vazhdojë në familjen Latifi për gjeneratat e tjera? Po shif, unë vajzën e kam 7 vjeçare tash, edhe pse ka fillu me ushtru, edhe pse ajo në shtëpi nuk lun me telefon edhe me laptop, po e lun me top. Edhe djalin e kam 11 vjeçar, po djali është më tepër nga basketbolli. Jo pse nuk ai ka elementën, ndoshta edhe gjenetika e ban vetëm, por është zgjatë, domethënë edhe sikur unë është domethënë në aspekt asaj se janë në vitet më të mira ku edhe du të fillon me të mirë me sport, po në aspekt handbollit të mashkujve momentalisht nuk ka klub shqiptar. Ka qenë domethënë klubi jon, ex-klubi jon që ne kemi luajtur edhe kemi qenë prezent domethënë në Maqedoni, klubi handbollistik Rinia. Mirë po 2-3 vitet e fundit nuk ekziston klubi, po nuk ka aktivitet edhe nuk kam ku ta drejtoj. Ta drejtoj të klubet maqedone ka barierën gjuhësore edhe pak, pasi që është ende i vogël edhe
nuk janë sigur gjenerata tona e ki pas patjetër 11 vjet me ditë maqenishtën, këta shto 11 vjet nuk e din maqenishtën, më shumë komunikojnë në anglisht se sa edhe ndoshta edhe shqipën e kanë anashkalu, po krejt fëmijët janë kështu, domethënë, po në përgjithësi ai do vazhdon të luajë handball patjetër. Patjetër. Po, prap se prap vashat po na dalin më të zoja në handball, siç the edhe vet. Po, tash ne edhe pse unë kam qenë vet handballist dhe kam qenë lojtar, na shas du ta pranoj, po gjithsesi duhet domethënë me pranu këtë fakt se handballi i femrave ka qenë më i suksesshëm se handballi i mashkullit. Edhe për të përshëndetur më në fund po na japin pak më për të përshëndetur edhe ato të cilët punojnë me handballiste. Hana të pyes edhe ty. Dua të di, a merresh edhe me sporte tjera veç mas handballit apo i përkushtohesh 100% vetëm handballit? Fillimisht para se me ju përkushtu sportit handballit, unë kam ushtruar edhe volejboll edhe natë. Mirë po veten e gjeta në handball. Për sportet tjera, me të thënë drejtën, përveç që e shoh sportin e babit, se babin e kam sportist, është edhe ai në futboll. Struga Trimlum, përveç që i shoh lojat e atij kur luan futboll, për tjera gjana nuk kam njohuri shumë. Sepse s'kam kohë, nuk kam kohë për më përkushtu sporteve tjera. Tu deshta dalë se i di që babi yt është trajner i portierëve tek skuadra e Struga Trimlum, që ka shënuar suksese të mëdha, se e kam pa te edicionet informative, kështu më bjen se nuk kam shumë djeni kështu për sportin në përgjithësi. Si ja dilni të bisedoni për handballin? Kush bën më shumë lëshime, ti apo babi? Kur kaloj babi, zakonisht e kritikoj unë babin. Babi është trener, mirë po i them për tjerë të ti, jo, ki i pari është më i mirë, kjo ki i dyti ka më shumë potencial. Kur kam unë loj, me thonë drejta ndonjëherë, më vjen ma mirë babi mos të vjen me 100% loj. Se kur të kryet loja, ka aqë shumë kritika, për mirë, pa tjetër ato janë kritikat mira, janë për të mirën time. Jo pse e bane këtë, jo pse nuk e bane këtë, gjithmonë është dhe mi kritikë. Mami gjithmonë është, po se mirë ka që... Balancën, vajnë balancën. Hana, a kështë mendu me u marë po? Falë, përgjithësi, tek futbollit e basketbollit mund qesin ma tepër men, se kanë pa ndoshta ma tepër. Te handballi nuk i lam shumë me rashit men, se është pak sport më i komplikuar dhe është pak sport më i rëndë. Po, më specifik nuk luhet domethënë në rrugë siç luhet futbolli dhe basketbolli, edhe për atë në atë aspekt jemi ne pak më relaks, se nuk mund të vinë na shesin men me thonë jo kështu gabove, jo ashtu gabove. Kjo është më e mira. Hana, nëse kishe tentu të merresh me një sport tjetër, përmendë volejbollin, notin, diçka tjetër, a mendon që do të kishe pas sukses, kështu si që e ke tani me handballin? Po, besoj që unë kam potencial sportiste, sepse vi prej një familje sportiste, përveç babit kam edhe shumë familjar tjerë që janë sportist. Ma merë dhe minda në qofë se kisha vazhdu me një sport tjetër, jo kisha përkushtu sportit në fjallë, dhe shpresoj që do kisha pas edhe atje suksese njëtë. Besoj që po, kur e ke disiplinën dhe kur e ke punën, gjithë shka e rjet. Trajner duhet të të pyes se shpesh flitet edhe e thamë deri tash që disiplina është kyçe për secilin lojtar. Si e menaxhoni këtë disiplinë dhe ta ushtroni këtë mentalitet që të ketë ndikim tek lojtarët tuaj? Shifni, nuk ka rezultat ose nuk ka arritje domethënë në sport në përgjithësi nëse nuk ke disiplinë. Disiplina është në rend të parë, nuk ke disiplinë, nuk ke domethënë i përkushtuar në stërvitje. Këto i kanë ndoshta edhe ka 2 stërvitje brenda ditës, po secila stërvitje domethënë ka atë vendin e vet. Stërvitjen e parë kanë stërvitjen në palestër ku ushtrohet domethënë fizikuesi, domethënë pasi që handballi është sport mjaft kërkues në aspekt fizikisht, domethënë gjithë duhet të jesh i përgatitur 60 minuta luhet, domethënë po është sport që ka tankos, kontakt dhe kërkon, domethënë nuk është sikur volejbolli edhe basketbolli. Volejbolli dhe basketbolli janë sportet, nuk po them se kërkojnë më pak ato, po në aspekt fizikisht përgatitjet fizike domethënë ndoshta janë pak më të lehta se sa handballi. Handball që po e marrim Hanën si shembull, Hana është pivot, domethënë piker, luan domethënë te pozita më e rëndësishme domethënë. Po e ka një përparësi se e ka pas edhe trenerin pivot piker edhe ndoshta i kam thu pak disa fshehtësi që i ka, mirë po në përgjithësi domethënë nëse nuk ka disiplinë, nuk ka punë, nuk mund të shpresojë domethënë se kemi arrit diçka më tepër. Ne funksionojmë mirë domethënë, nuk jemi ndoshta edhe si shok në përgjithësi, po mirë po në stërvitje
unë ju kam thonë shpesh, nuk du të shijoni ata anën time të cilën nuk dua edhe vetë ndoshta do ta bëni, po ndoshta ka dhe njerë edhe kërkon nevojë të jesh pak më i rep, se për shkak se tash shumica e lojtarëve janë treja, janë në moshën domethënë 18, 19, 17 vjeçare dhe ato janë vitet ku ndoshta edhe duhesh të përkushtohesh më tepër të jesh psikolog, themi domethënë në aspekt, po edhe nga ana tjetër ndoshta do të duhesh domethënë të jesh edhe aq i butë që të mundesh domethënë të ambjellësh atë dashurinë për sportin, pasi që një 17 vjeçar nëse i tan kohës domethënë je duke e qortu domethënë stërvitje, ku ti mban 18 vjet nuk vjen më ajo. Edhe tash ti këto kanë ushtruar 8-9 vjet, domethënë 10 vite kanë ushtruar domethënë hanë kur ka ardhur tek ne, ka ardhur prej fëmijë. Tash ti mas 10 viteve domethënë ajo thotë unë e la handballin, është e mposhtë edhe vetin, domethënë nuk mposhtë vetëm ata si lojtar, po mposhësh edhe vetë edhe me automatizëm domethënë ajo është më suksesi më i madh i një trajneri. Pasi që ke investuar shumë në ata edhe për një moment domethënë ajo e lën, edhe pse deri më tani domethënë ndoshta problemi më i madh ka qenë kjo, sidomos tek femrat shqiptare. I ka kalu vitet 15-16, domethënë ka ardhur moshën 8 vjeçare, edhe për një moment fejohet, martohet, edhe domethënë kret ajo. Po, edhe është një dukuri shumë e keqe, edhe pse natyra e jonë asesi nuk duhet ta na shkalojmë, po, edhe pse kemi shembuj domethënë në sportistët që kanë arritur shumë domethënë në sportin e handbollit, që janë martu, kanë bërë fëmijë, janë kthy pas një viteve, kanë pauzuar një vit, kanë vazhduar edhe janë kampionë olimpike, botërore, europian pas një problem domethënë. Edhe pse tek ne mentaliteti është pak më ndryshe, po nuk është diçka që nuk mund të punohet në atë aspekt. Për fund, nga një vlerësim nga të dy shumë shkurt, se nuk kemi edhe shumë kohë, ku e shihni klubin tuaj në vitet e ardhshme dhe si e keni vlerësuar gjithë punën që e keni bërë deri më tani, kështu një përmbledhje të shkurtër në jepë? Gjithçka është më pak se kampion si vjet, domethënë nuk po folim për në mot, unë do e kisha quajtur më sukses. Tash lojtarët ndoshta kanë mendime tjera, mirë po unë mendoj se si vjet kemi pjekurin për të shpall kampion. Edhe nëse do ishim shpall kampion, edhe pse vetëm se edhe klubet tjera, po edhe federata e ka kuptuar domethënë seriozitetin ton në atë aspekt, edhe tash edhe pse më herët na kanë dëmtuar në shumë raste, edhe si vjet kanë filluar me na dëmtuar në shumë raste, mirë po si vjet ne ambicet i kemi asistoj. Domethënë nuk asgjë jashtë kampionit domethënë në nivel shtetëror dhe fituesi i kupës në Maqedoni nuk vjen parasysh domethënë, edhe unë mendoj se nëse nuk i vendon kësi qëllimi domethënë vehtes, nuk i arrit edhe këto qëllime. Edhe pse deri më tani them është kënaqësi dhe është krenari domethënë për neve, ne domethënë prej se kemi filluar 2017-2018 sezonit, ne gjithmonë kemi qenë top 4 ekipet më të mira në Maqedoni. Edhe gjithmonë ke luajtur në Evropë, domethënë ki pas paraqitje dinjitoze, edhe mendoj se ja kemi arrit qëllimit në atë që kemi pas si plan. Ndoshta edhe ne domethënë këto rezultate nuk e kemi prit, kemi filluar domethënë nga hiçi. Tu ishte domethënë nga zero, ndoshta edhe në minus se s'kemi pas edhe palestër. Mirë po tash puna e ka bot veten edhe këto arritjet domethënë janë diçka që ne ndjehemi jashtëzakonisht krenar. Atëherë kaq na premtoi koha, Hana diçka për fund shumë shkurt të na shtosh? Jo, unë do të them vetëm synimin tim për si vjet që kemi, synimi im dhe ambicet tona si klub janë për të shpall kampion dhe asgjë më shumë. Edhe uroj të arrijmë. Faleminderit shumë që ishit sot me ne. Faleminderit shumë edhe për ftesën.